Kur t'i dëgjoni këto gjëra për qiqrat, do të kuptoni se i keni nënvlerësuar. Qiqrat mund t'i quaj me gojën plot superbishtajat, ato janë të pasura me substanca ushqyese, minerale dhe vitamina B. Këto substanca janë të çmuara dhe ndihmojnë trupin ton të funksionojë më mirë. Faltyre, ky drithi mrekullueshëm lufton depresionin, diabetin dhe kontribuon në humbje peshe totalisht të shëndetshme. Benefitet kryesore: reduktimi i kolesterolit të keq. Acidet yndyrore omega 3 dhe omega 6 të pranishme në këto bishtaja janë arsyeja pse kontribuojnë në reduktimin e kolesterolit të keq. Kjo sjell një reduktim të nivelit të yndyrnave në gjak, duke minimizuar dhe riskun e zhvillimit të mundjeve kardiovaskulare si infarkti dhe iktusi. Funksioni mirë i zemrës. Përveç atyre që përmendëm më sipër, një funksioni mirë kardiak sigurohet dhe nga fakti që fibrat rreten në ujë, gjë që redukton absorbimin e sheqernave, yndyrnave dhe kolesterolit nga trupi. Humbje peshe. Kjo bishtaje ndihmon zorrët të funksionojnë më mirë. Gjithashtu, garanton ndjesinë e ngopjes, që ndihmon dhe në rregullimin e oreksit si pasojë humbjes së peshës. Burim proteinash. Qiqrat janë një burim i preferuar për ata që dëshirojnë të përfshijnë mishin në dietën e tyre. Së bashku me orizin për shembull, ato garantojnë një konsum proteinash të një cilësie të lartë. Shëndeti fetusit. Fetusi në zhvillim do të jetë më i mbrojtur falë sasive të mëdha të acidit folik që përmban kjo perime. Diabeti. Glukoza rritet duke reduktuar glicemin gjatë procesit të tretjes. Karbohidratet absorbohen lehtësisht, gjë që kontribuon në favor të kësaj situate. Zëvendësim hormonal. Hormonet bimore ndihmojnë në parandalimin e sëmundjeve kardiovaskulare, kancerin e zorrës së trash dhe osteoporozës. Ja pra pse qiqrat mund t'i quaj me gojën plot superbishtajat.